Protokollet e vendosura si pasoj e pandemisë së koronavirusit ndryshuan sjelljet e gjithë secilit prej nesh. Mike e njohur ginekologe Anika Dokle përmes një statusi në Facebook flet pikërisht për situatat e reja dhe masat që ndiqen në një maternitet, aty ku lind jeta e kuta afërmit, nuk mund të lejohen në mënyrë kategorike për të parë të porsalindurit. Nuk është e lehtë që në një spital ku lind jeta të aktivizosh protokolle që ndalojnë hyrjen e baballarëve, motrave dhe vëllezërve, apo gjyshërëve të porsalindurve, por as të fëmijëve dhe të afërmëve të grave që operohen për probleme ginekologjike. Shpesh këto realitete të reja na kanë nervozuar, na kanë trishtuar, na kanë detyruar të kemi sjellje të pazakonta me njerëzit në një vend ku ditët normalisht duhet të jenë të mbushura plot me gëzim, lule, çokollata dhe kukulla. Nuk është e lehtë. As pak e lehtë të inkurajosh nënat e reja veshur me maska e doreza, sepse punës tonë i bëjnë shumë mirë buzëqeshje dhe prekjet e ngrohta, thuhet në statusin e mjekes Anika Dokle. Ndërsa flet për masat që ndiqen prej muajsh në maternitetin Koçok-Lozhenik ku ajo punon, mjekja Anika Dokle thotë se edhe për mjekët nuk ka qenë as pak e lehtë të punosh me orë të gjata me maskë e doreza, pasi edhe kjo krijon problemet e veta shëndetësore. Por sipas mjekes Anika Dokle, gjithë kjo sakrificë ja vlen për të sjellë në jetë krijesat e vogla. Për janarit e deri më sot kanë lindur rreth 1800 bebe të bukur të shëndetshëm nga nëna të hijshme e plot shëndet, të cilët i kemi ruajtur me fanatizëm nga COVID-19. Roft jeta, përfundon statusi i mjekës së njohur.